Merë një gjem të plasëritun, të vizum, një gjem që është thyja për plas, për shka që nga matë nërishme, e përvoni me pa. Për tej, realitetin kini me e pa të qam, të vizum, të plasëritun, ashtu si kurse është gjamin vetë vete. Prandaj, do të me kërku gjithmonë me pa në një realitet pastër, e të kjartë, aty ku fush pamja, nuk është e prekun ose në me prej diçka e tjetër. Krishti na mëson kyt në ngjitjen e sotëm. Kena nevojë na personalisht me hek gjithë ato tërer, ato pengesa, ato gjana të cilat si të avullta na e zymsojnë realitetin, na bëjnë të turbut. E kena nevojë me pa me zemër, me bo zemër aty ku është e avullosur çdo gjë, për me mujt me pa qarta për tej, me pa realitetin e tjetrit e tjetrës ashtu sikur se e shef Krishti, me forcën e Krishtit e me dashamirësinë e Krishtit. Vetëm në këtë mënyrë kena me pas mundësi me kënd të qartë e me kënd të qetë.